Mirë mbrëma. Pas një stuhije të fuqishme që ka qenë ditën e sotme, kështu duket Tirana tani në mbrëmje. Siç edhe po shihni në edicionet informative, sot ka patur stuhi ere, por edhe shi në disa qytete të Shqipërisë, sidomos në Vlorë, Durrës, Tiranë, pra në këto qytete pak a shumë ka qenë një ditë shumë problematike kjo për sa i përket kushteve atmosferike, ku ka dominuar era e fortë dhe stuhia. Por gjithsesi mbrëmja ose pasditja ka patur diell, pra një ndryshim radikal i këtyre kushteve atmosferike, duke bërë që të jenë këto pamje që po i shohim tani këtu në mbrëmje tek diga e liqenit. Pra Tirana duket krejt ndryshe nga ato pamje që kemi parë gjatë mesditës. Është totalisht ndryshe nga ajo që pam në drek me pamjet që po ju përcjell në këtë video të shkurtër këtu në Tiranë, në saktësisht tek diga e liqenit. Mendoj të ecim pak minuta dhe të shohim këto pamje ku është një zonë e cila frekuentohet shumë në sidomos në pjesën e pasditës, por edhe në mbrëmje për të kaluar minuta relaksuese dhe minuta të cilat freskojnë mendjen dhe trurin e njeriut, duke parë këto pamje kaq të bukura këtu tek diga e liqenit, sidomos në pjesën e pasditës dhe në mbrëmje. Tashmë dal nga dal dritat po ndizen dhe qyteti po vjen drejt kësaj mbrëmje të freskët, dua të them, sepse temperaturat tani kanë freskuar dhe termometri ka zbritur ndryshe nga ditët e kaluara. Tani temperatura shënon 22 gradë. Pra është një temperaturë e freskët dhe shumë optimale për dalë dhe për të shëtitur tani në mbrëmje. Pamje duhet tek diga, ku është një nga zonat e preferuara nga njerëzit për shëtitje dhe për të kaluar minuta relaksuese. Duket që qielli është hapur disi dhe është përmirësuar. Edhe shirat duhen sepse ka rënë shumë niveli edhe tek hidrocentralet, tek lumejt, i shohim lumejt që janë bërë si prrënj. Ka qenë një periudhë e thatë kjo, sidomos ka rreth 2 apo 3 vite që shirat pothuajse kanë harruar të bien, të paktën këtu flas për territorin shqiptar, por edhe në Europë ka qenë një periudhë shumë e thatë për sa i përket rreshjeve të shirave. Ne që jemi edhe një shtet që varemi për sa i përket energjisë, varemi shumë nga kushtet atmosferike, nga shirat, e kemi shumë nevojshme që të kemi shira në mënyrë që të mbushen dhe hidrocentralet. Duket shumë e bukur Tirana tani në mbrëmje, ku del nga dalë po vjen dhe po erësohet, po vjen nata pra, dhe kjo zonë këtu realisht duket shumë bukur, sidomos me reflekset e dritave që shohim nga ndërtesat përballë.
refleksi i dritave është shumë i bukur në këtë pozicion këtu, në këtë kënd, ku duket Tirana e re, pjesa e re e Tiranës. Para pak vitesh kjo nuk ekzistonte fare me ndërtesa, mund të ketë patë ndonjë tek tuk ndonjë ndërtesë, por tani duket që është plot me ndërtesa. Vazhdojmë dhe ecim pak, do të jetë një video shumë e shkurtër. Kjo thjesht doja t'ju prezantoja Tiranën tani në mbrëmje, vetëm te kjo zonë ku siç është zona tek diga e liqenit artificial. Është shumë këndshëm kjo shëtitje këtu, ku mund të shijosh një pjesë të qytetit, por të shijosh edhe liqenin artificial. Kjo duket ku niveli ka rënë shumë, si që të mund duket, aty ka qenë paka shumë niveli maksimal i liqenit, ndërsa tani e shohim që ka rënë. Por besoj se ditët në vazhdim do të jenë me shira dhe normalisht ashtu siç ka rënë niveli i këtij liqeni, ka rënë edhe niveli tek hidrocentralet tona. Tani që dritat janë ndezur, dal nga dal duken më të forta, sepse po vjen dhe po erësohet ambienti dhe refleksi i dritave është më i fortë. Tashme qytetarët janë rikthyer normalitetit pas pushimeve të verës, se kësaj vere kaq të thatë dhe të nxehtë që ka qenë këtë vit këtu në Shqipëri. E kemi thënë dhe në video dhe në parshme, temperaturat kanë qenë shumë të larta këtë vit, madje është raportuar në mediat ndërkombëtare që ka qenë temperatura të cilat nuk janë njohur prej 50 vitesh. Shpresoj që t'ju pëlqejnë videot tona, që shfaqim këtu në YouTube dhe na mbështesni kur ne shfaqim një video. Tashmë numri i videove po shkon rreth 1400-shit, i ka kaluar 1300 dhe jemi drejt 1400 video. Mendoj se deri në fund të vitit kemi shumë video të tjera. Kur dal nga dal do të vijë dhe periudha e vitit të ri apo Krishtlindjeve, çka është një periudhë që ne postojmë shumë, duke qenë se është kjo pjesë e vitit që jemi më të lirë dhe kemi më shumë mundësi për të postuar video. Gjatë verës na privojnë pak pjesa e temperaturës, sepse temperaturat kanë qenë shumë të forta, sidomos këtë verë, siç e thash. Dhe kjo ka bërë që mos kemi shumë aktivitet. Por tani që temperatura është freskuar, do të kemi shumë video të reja dhe video të bukura këtu në kanalin tonë në YouTube. Ky është edhe një kompleks ndërtesash këtu tek diga e liqenit. Shikoni sa pamje e bukur, po duket tani që po vjen dhe mbrëmja dhe refleksi i dritave. Duket shumë këndshëm kur bie mbi liqen. Mirë, për vizë dhe atëherë, këta janë pamjet për tek diga e liqenit. Shpresoj që të marrë ndonjë koment, përshtypje apo opinion nga ju për pamjet që po shihni këtu nga ky vend ku kam ardhur sonte për të realizuar këtë video të shkurtër në Tiranë. Ju pres në shkruani diçka, një mendim, përshtypje apo opinion, edhe kjo
përmirëson publikimin tona të reja që do t'i shfaqim këtu në YouTube nëpërmjet postimeve tona. Vazhdojmë dhe eksplorojmë të zonën të Tiranës. Kemi planifikuar që një ditë të shfaqim tërësinë e kësaj zone ku do të nisim një video tour këtu dhe do ta përshkojmë të gjithë gjatësinë e liçenit ku do të vim vërdall. Është një rrugë shumë e bukur me bicikletë dhe do ta eksplorojmë të tërë vijen që shoqëron, pra rrugën që shoqëron liçenin dhe kodrat e liçenit. Do të jetë një video e dedikuar për këtë zonë këtu, e kam planifikuar prej kohësh që ta bëj, kështu që do ta shohim në vazhdimsi këtë video nëpërmjet postimeve tona. Tani kjo zonë këtu, kjo pjesë e liçenit duket pak më errët ndryshe nga kjo zonë që shohim në krahun e djathtë, sepse ndihmojnë edhe dritat këtu, ku shohim dhe hënën pak më sipër. Duket pak më e bukur kjo zonë për arsye të ndriçimit dhe të reflekseve të dritave mbi ujë. Kjo kursi ku ecim është për të ecur për njerëzit. Kursia e mesit është për ata që duan të bëjnë vrapim, pavarësisht se shpeshherë njerëzit janë pa vëmendshëm për ta respektuar këtë lloj gjëje dhe aty ku janë vrapuesit ecin njerëzit normalisht, ndërsa kursia tjetër, majtas, kursia e tretë po themi, është për bicikletat apo skuterat elektrik. E kemi thënë dhe në videot e tjera, shpeshherë njerëzit janë disi të pavëmendshëm dhe kalojnë në rastin më të keq tek kursia e bicikletave. Ndërsa në rastin më të mirë ecin aty ku janë edhe ato njerëz që duan ta eksplorojnë këtë zonë këtu për gjimnastik, për vrapim, për aktivitete fizike. Ja, siç është ky person tani që po vrapon, por thjesht rrugën e tij e ka të bllokuar. E njëjta gjë ndodh edhe me personin tjetër që duke qenë se kursia e tij është bllokuar, vrapon tek kursia e bicikletave. Çka ajo është kursia më e rrezikshme mendoj unë, sepse shumë njerëz që përdorin një skuter elektrik, sidomos të rinjt apo moshat 14 vjeçare, ata janë personat që e përdorin me shumë shpejtësi këtë lloj kursie dhe është shumë e rrezikshme. I kemi pasqyruar këto lloj pamësh edhe në videot e tjera ku të rinjt e përdorin një mjet elektrik, një skuter me shumë shpejtësi. Temperaturë optimale për të dalë dhe për të shëtitur këtu në Tiranë. Mendoj se këto do të jenë ditët e fundit ku ne do të ecim dhe do të shëtisim me këto veshje që kemi, me mëngë të shkurtra, sepse temperaturat gradualisht do të vinë dhe do të freskohen shumë ose do të bëhen të ftohta. Kështu që t'i shihemi dhe këto pak ditë me këtë lloj temperature, duke qenë se dal nga dal vjeshta sjell dhe freskinë, sjell dhe temperatura ku do duhet të vishemi me trash. Këto e pamje tu tek diga ku, si që thash, janë pothuajse ditët kur ne jemi të veshur me veshje ende pranverore dhe të verës. Me këtë temperaturë që ka qenë këtë vit, kam një parandije ose një parashkim që dimër do të jetë më i ashpër. Ky është perceptimi im, nëse ka një verë shumë të nxehtë dhe të thatë, do të kemi një dimër shumë të ftohtë dhe me shumë shira. Të gjithë këto avuj që
qenë dhe janë ngritur lart në këto temperatura kaq të nxehta, do të ulen poshtë. Por uroj të pak dhe mos ketë kushte ekstreme të modit, si që ishin sot rreth drekës. Më shkruajnë tu tek komentet se si ka qenë moti aty ku ju punoni apo jetoni. Sepse këtu në Tiranë ka qenë një moment kur u ngritën të gjitha mbulesat e tavolinave përpjet nga era e fortë. Ishte një formë cikloni dhe era dëmtoi edhe disa biznese që i rrëzoi karriget, i shkuli çadrat. Disa qytete ka patur dhe përmbytje, sepse kohët e fundit kemi vënë re që Vlora, sidomos, ndikohet shumë nga shirat. Nuk e di se çfarë ka ndodhur aty ose çfarë ndodh aty, por mendoj se nëse nuk zgjidhet ai problem aty, do të jetë gjithmonë e njëjta histori. Kolektorët mendoj se janë probleme kryesor, por edhe pallatet e ndërtuara mendoj se janë ndërtuar mbi kolektorë dhe ujërat nuk shkarkohen. Kjo pastaj krijon problemin e përmbytjeve. Edhe sot pash video që në Vlorë kishte patur disa përmbytje, por jo si në një periudhë tjetër të vitit, kur e kemi parë Vlorën të përmbytur në mënyrë ekstreme. Këtu është edhe kjo porta e liqenit, e cila u hap disa vite më parë duke përmbytur këtë pjesë të Tiranës. Pra, pjesën e Tiranës që ndodhet në krahun e majt dhe duke bërë që shumë biznese këtu të dëmtohen. Jo vetëm biznese të dëmtuar në atë periudhë, por edhe banesat që ishin katët e para, mbaj mend, u përmbytën jashtë mase keq. Që të futemi këtu në krahun e Tiranës dhe të shohim të zonë, të pjesë të qytetit ku janë dhe këto baret apo kafenet, që duket vërtet një zonë shumë e bukur e Tiranës. Nuk do të ishte keq nëse do të kishte më shumë shpend këtu apo mjelma, siç janë tek një pjesë e kësaj zone këtu. Nuk e di se sa kamera arrin që ti fokusoj ku shohim disa shpend si që janë rosat, por edhe mjelba kam parë unë, nuk është se ka shumë, në shumë t'i ka rosa. Ka është një pjesë shumë e bukur e liqenit kjo këtu. Shumë bare janë prekur nga ndërhyrja e fundit që është bërë këtu nga institucionet shtetërore, por shohim që këto biznese këtu nuk janë prekur, mbase kanë respektuar rregullat ose distancat që lejohet për operimin e biznesit në zonat të tilla. Atëherë dolem këtu, siç e thash, pra kemi shumë nga këto shpend këtu përgjatë liqenit artificial të Tiranës, ku normalisht dominojnë këto rosat. Janë shumë të bukura. Shumë këndshëm mbrëmja këtu, më pëlqen shumë ky orar, sidomos. Të shëtitur. Mbase tani video duket pak më errët, se jemi në zona që nuk është se kam shumë ndriçim të fortë. Thjesht e pasherë po mundohem që t'ju përcjell pamje të ndryshme nga Tirana.
Her pas herë ju ka përcjell pamje me bicikletë, herë tjera duke ecur, live stream, tani në mbrëmje këtu tek diga e liçenit. Por si që thash, kam planifikuar që të realizojmë një video ku do ta eksplorojmë të tërë këtë zonë kaq të bukur të Tiranës që është Moshkëria e kryeqytetit shqiptar. Kjo është ajo që do të bëjmë këtë ditë, ku do ta eksplorojmë këtë hapësirë të bukur të Tiranës. Normalisht këtu ka shumë pemë, pyllëzimi këtu është i konsiderueshëm dhe shpresoj që të ruhet ky pyllëzim që është në brendësi të liçenit artificial. Në brendësi të kodrave të liçenit. Si do? Kjo është në brëmje këtu në Tiranë. Pas pak do të futemi edhe në një transmetim të drejt për drejt. Ata që kanë bërë subscribe normalisht edhe kanë klikuar tek shenja e zilës. Me njëherë sapo të futemi në transmetim direkt do t'i vi njoftim ose notification. Prandaj ju sugjeroj që edhe ju ta bëni diçka të tillë. Shikoni si është shëritore këtu tek diga. Është plot me njerëz. Është një zonë që preferohet shumë për shëtitje kjo. Dhe që të kalojmë pak metra tek shëtitore këtu tek diga, sepse duhet i pasqyroj edhe pak sekonda. Si duket kjo zonë këtu tani në mbrëmje. Vërtet është një nga zonat e bukura këtu në Tiranë. Kjo ka distancë të konsiderueshme përgjatë kësaj zone, siç është diga e liçenit artificial. Kam vënë re që këtu vinë edhe shumë turistë, me sa duket i shohin njoftimet, i shohin postimet e ndryshme që bëhen për këtë zonë të bukur të Tiranës dhe vinë ata bëjnë foto këtu. Unë kam rastisur disa herë ku të huaj vinë dhe eksplorojnë këtë pjesë të Tiranës. Mirë përmiqtë mi, atëherë unë po e mbyll këtu dhe ju sugjeroj që të ndiqni kanalin duke klikuar në botonin subscribe dhe të klikoni në shenjën e zilës për të mos humbur publikimet apo postimet e reja që ne shfaqim këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Nga Tirana, natën e mirë dhe kalofshi bukur.